Incidentet në ceremonin përkujtimore të 76 vjetorit të betejës së Gërhotit që u vran 36 balist në përpjekje me pushtuesit italian, përfaqësues të dy partive të ballit kombëtar janë konfliktuar me njëri tjetrin, përfaqësuesi i ballit kombëtar që ka sulmuar dhe akuzuar si tradhtar kryetarin e partisë së ballit kombëtar demokrat Artur Roshi, i pranishëm në ceremoninë organizuar nga Partia Demokratike. Shëgjërojt me konflikte ceremonia përkujtimore e luftës e Grehotit në Gjirokastër, ku prehen eshtrat e disa prej krerëve nacionaliste ekzekutuar gjatë luftës e dytë botërore, përfaqësuesit e dy partive të ballit kombëtar janë konfliktuar me njëra tjetrën. Kanë qenë të parët përfaqësuesit e partisë ballit kombëtar që kanë sulmuar dhe akuzuar si tradhtar kryetarin e partisë të ballit kombëtar demokrat Artur Roshi, i pranishëm në ceremoninë organizuar nga PD-ja. I pranishëm veç familjarëve ishte dhe ish-deputeti Enkele Dali Beaj, që kërkoi zbardhjen e së vërtetës, që edhe pas 76 vitesh është ende e pasbardhur. Në ceremoninë me erdhi pjesë dhe ish-deputeti tjetër i Partisë Demokratike Luan Baçi, kryetari i PD-s Gjirokastër Dasho Aliko, i cili është përpjekur të qetësoj disa herë situatën, por pa rezultat. Çdo vit, më 14 shtator, kujtohen dhe kryen omazhe për 37 luftëtarët nacionalistë të ballit kombëtar që ranë 76 vite më parë në përpjekje me pushtuesit italian. Dita e 14 shtatorit shënohet nga organizata e ballit kombëtar në Shqipëri si dita e dëshmorëve nacionalistë gjatë regjimit komunist, nderimi për nacionalistët u mohua dhe shumë prej familjeve nacionaliste vuajtën persekutime dhe burgime.